Kalimi i arsimit profesional në varësinë e Ministrisë së Financave është kundërshtuar nga deputetët e opozitës, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në Komisionin Parlamentar të Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale. E bëjmë të paditshëm dhe përplasim, po mbi vendosjen e problematikave edhe ministrit tjera, pavarësisht përgjigjes së artë që do bëjmë koordinim shumë të mirë, po mbi vendosja është mbi vendosje. Jemi duke dakordsuar manualet e përbashkëta me Ministrinë e Ekonomisë dhe Financave në mënyrë që gjithçka që lidhet me hierarkinë arsimore të formimit të mësuesve, të kurrikulave dhe gjithçka tjetër me cilësinë, padyshim Ministri i Arsimit ka përgjegjësinë vet edhe në këtë sektor që është sektori i arsimit parauniversitar. Ndërsa Partia Demokratike në seancën dëgjimore me ministren Nikola kërkoi shpjegim përse një numër i konsiderueshëm i maturantëve, rreth 8000, zgjedhi të studiojnë jashtë Shqipërisë. Shtimi pranë Ministrisë së Arsimit dhe Sportit dje edhe fushës përgjegjësisë që lidhet me rinin, rrit edhe më shumë mundësitë që impaktet dhe programi qeverisës dhe projektet e Ministrisë së Arsimit kenë më shumë rezultatet prekshme në atë që gjithë ne duam të jetë e prekshme nga 33-at e Shqipërisë. Me shqetësim është parë dhe Bashkimi i Arsimit me rinin, që si pas deputetëve të opozitës e bën edhe më konfuze situatën e kompetencave të reja.